Festa e radhës e bashkisë Tiranës për promovimin e njësive të reja administrativa është vendosur në Baldushk. I pranishëm në promovimin e produkteve bujqësore dhe blegtorare të zonës, ishte edhe kreu i bashkisë Tiranës Erjon Veliaj, i cili njoftoi se organizimet të tilla do të kthehen në tradit. Jam i bindur që deri në fund mandatit, ne do t'i kemi kthyer në një tradit fantastike ku nuk do ketë më vend për të hedhur mollën, pasi të realizojmë disa herë aktivitetet të tilla. Duke vënë theksin te konsumi produkteve që rriten në zonën e Tiranës për të ardhur në ndihmë kështu edhe familjeve të fermerëve, kryebashkia Kuvelia kërkoi nga qytetarët që secili të bëjë reklam të zonës së vet dhe produkteve që ofrohen në çdo pjesë të qytetit. Sot patriotizmi nuk kërkon që të marrin pushkën dhe dalin malit. Sot në kohët e vështira ekonomike patriotizëm do të thotë që ato pak para që do shpenzosh për ushqim, më mirë bli tek fshatari yt, më mirë bli tek fermeri i Tiranës. Më mirë shpenzoj tek produktet lokale të zonës, se vetëm kur i mbajmë parat në ekonomin ton, rritemi të gjithë njësoj në ekonomin e gjithë Tiranës. Bashkia e kryeqytetit prej disa muajsh ka nisur udhëtimin për të promovuar zonat e reja që janë bashkuar Tiranës, ku ka organizuar edhe më parë festa të ngjashme në 5 shëngjergj apo edhe në Ndroq.